E, minutat vazhdim, janë të rezervuar për bisedën me mysafirin e ftuar. Do të flasim me kirurgun Torakal, gjithashtu njerit edhe kryetari shoqatës së kirurgëve Torakal, me doktor Bedri Osmanin. Mirëmëngjesi, mirë se erdhën në studion. Faleminderit për ftesën. Në fakt kemi që me vullë shumë, janë një sër tema që kemi mundësi me i trajtu me doktorin edhe për punën e përdisme që ju e bëni mandej, jeni edhe kryetari i shoqata, që shëta Flanca i kirurgëve të Torakal, kështë që... I zgjetu së fundi. Shumë përgjësi, i zgjetu së fundi, sa po keni marë mandatin, apo jo. Që që po besoj që kemi minutash një aftushme me diskutu. Po jetë a një kirurgë, këtë është në fakt jetë me stres, apo jo? Jetë me shumë dinamik, jetë me shumë stres, e këtë bëjsh me atë, si më thonë, me jetën e një personi që e ke aty. Ashtu, keni të drejtë. Ne punojmë këtu në Qëkukë, në kirurgjinë Torakale. Kirurgjia Torakale është një klinik në kuadrë të Qëkukës, në të cilën kryen në të cilë bëtë trajtimi i smundjeve të kafazit të krahërorit dhe të gjirit, specifikisht, bazuar në të dhënat e si vjetë me krahazuar me vitet e kaluara, trajtimi i këtyre smundjeve edhe për kundër vështërsive që kanë qenë, si ka qenë pandemija edhe masat anti-Covid, ja kemi dalë me sukses të plot të bëjmë tretmanin dhe shërimin e të gjithë pacientve të cilët kanë pasë nevojë për nevojën dhe kujdesin tonë. Torakalir, logaritet, doktor, kjo pjesa e si për me, a? Po, kirurgia Torakalir është një specialitet e veçantë i kirurgjisë, e cila mjerët me trajtimin e smundjeve, duke filluar nga gjondra tiroide dhe të hapsira e abdomenit. Gjithësisht, mjerët me patologjit e smundjeve të kafazit e krahërorit dhe të gjirit. Duke filluar në domon prej murit të kafazit e krahërorit, problemeve me pëlhur në mushkrive, që na i thujna pleura, problemeve me mushkrin edhe problemeve ekskluzive të gjirit, duke filluar prej smundjeve më të leta, smundjeve benigne që i njohim ne në zhargonin mjekësor, dhe tek smundjet maligne ose kanceri, i cili është një smundje pothuajse shumë e përhapur kohëve të fundit edhe në vendin tonë, sikur në çdo vend tjetër. Po, viti si ka qenë? Ky viti i fundit, me qenë se jemi kështu përmbyllje të këti viti. E din që ka 2 vite që jemi duke u përbalur me pandemin, e po besoj se duke ma parasysh mushkrit që kanë qenë një prej organeve më të atakuara gjatë kësaj periude, saj përket Covidit. Si ka qenë ky vit? Keni pasë nga rkes? Ky vit, me thonë të drejten, si që të këtë dhe ju, ka qenë, Covidi ka qenë një përshkaktorve kryesor, edhe organi cili mësë shumë të ka qenë i prekur, ka qenë pikrisht mushkria, dhe ne kemi pasur shtim të rasteve, sidomos të pneumotoraksit, grëmbullimi i ajrit në hapsirat pleural përshka këtë prishis së indit mushkror, kemi pasur rastet e shumëta, por nuk kam betur mongu edhe trajtimi i smundjeve, sidomos kancerit gjirit, për arsye se ne në klinikën tonë kemi prioritet edhe trajtimin e kancerit gjirit, por këto rrethona, një farfurë në kanë vështërsu qasjen me pacient, ose, më minë me thonë, ka qenë frika e pacientve të cilët kanë kërku ndim me vonis. Kjo ishte edhe dilema, doktor, se në fillim, ta zomë, kishte shumë raste dhe shumica e profesionit shëndetësor ishte të koncentruar të trajtimi rasteve me COVID-19 dhe normalisht u zgjatë edhe u zgjerur lista e pritjeve, për shumë, në gjitha klinikat. Ju nuk keni pa uzua, po jo, ato rastet emergjente ja trajtu, po jo nështë ta me dinamikën qysh jemi mësu, ose qysh jeni mësu ju pak ma kohë. Bashkë në këtë temë dështë të diskutoj pak ma tepër, se tash po shihet, dëmon me lirimin e masave anti-Covid pap, kemi shtim të rasteve me kancer, si dhe po vrejet se edhe kemi një vones në trajtimin e kancerit, dëmon së kancerit e gjirit. Një të përarqyjet kryesore, dëmon për të kësoj vonese, kemi orë në përfundim se ka qenë guximi i pacientve me orë të mjeku, thjeshtë, për arsye të frikës nga smundja e Covidit, në mund mos po infektuat prej pacientve tjerë. Kështu që kemi një vones në kërkimin e tretmanit mjekësor nga onë e pacientve, po besoj që kemi staf të mne në kirurgjinë Torakale, jemi një ekip kompakte dhe kemi staf të mjaftushum, qoftë nga ona e personelisht shëndetësor, qoftë nga ona e pregaditis profesionale për trajtimin e të gjitha smundjeve nga ona e që në atakon e lëmis tonë, për çka jemi të thirur dhe për çka jemi
Po, e përmende që numri i pacienteve që vuajnë nga kanceri I gjirit është shtuar dukshëm këto viteve të fundit. Sepse ne kur flitet për kancerin e gjirin e njohim më shumë onkologjin aty ku pacientët mandej vazhdojnë trajtimin, por që një punë shumë e madhe në zbulimin e kancerit të gjirit bëhet edhe pikrisht në kirurgjin torakale. Është intervenimi I parë aty apo jo? Deshta të them se për kancerin e gjinit, kanceri I gjinit është një sëmundje e cila kërkon trajtim multidisciplinor. Duke filluar nga miku familjar, I cili duhet nëse ka diçka dyshim, duhet të bëj rekomandimin gjithsesi referimin me ku te radiologu. Radiologu kryen incizimet e nevojshme imazherike, siç janë për shembull ultrazoni, mamografia, në rast të dyshimit për ndonjë sëmundje pak më serioze të gjirit, atëherë është më mirë të konsultohet edhe mjeku profesionalist I cili ekskluzivisht merret me sëmundjet e gjirit, në këtë rast është kirurgu torakal, edhe të rastet të dyshimta, në mund të cilat radiologu kushtimisht nuk mund të specifikoj, është mirë që të konsultohet kirurgu torakal, se në rastet e veçanta, edhe ne si kirurgu torakal, bëjmë evaluimin e sëmundjes, eventualisht mund të bëjmë edhe ndonjë ultrazo në rastet e dyshimta për me bo vlerësimin edhe klinik të sëmundjes, në mënyrë që të mos ikë diçka, të mos vonohet pacientin në trajtim, për arsye se zbulimi me ku I kancerit të gjinit do të thonë shpëtimi I jetës ose për mos me thonë shërimi plot nga kjo sëmundje. Një jetë shumë kvalitative më pas apo jo. Se në fakt është shumë interesant kjo temë që po e diskutojmë se është pak a shumë e thamë edhe në hyrjet e programit vazhdimësia asaj teme që e diskutuam edhe dje me doktoreshën Zatriçi për rikonstruktimin e gjirit tashmë, që tashmë ju e përmendët që është një trajtim multidisciplinar që nis nga mjeku familjar dhe mandej përfundon te kirurgu plastik edhe me atë si quhet proteza po implanti po pra, kështu që po besoj që ka hapësirë është edhe për me ulë, me u diskutu krejt të temë dhe thjesht me u bo maj mire e mundshme për pacientin. Sa ka hapësirë në këta aspekt? Gjithsesi, kohëve të fundit, domthonë jemi, kemi shtuat vullnetin, mësëpare vullnetin për bashkëpunim, me arsytimin që në rastet e veçanta, kur kanceri gjinë zbuluat me kohë, kemi mundësi që të bëhet edhe rekonstruktimi I gjinit në formë primari, që ose ad hoc, aty për aty, por në raste kur kanceri I gjinit, dëmbën vjen në faza më të avansuara, atëhere bëhet hjekje e gjinit nga ona kirurgu torakal, e me pas vazhdojnë tretmon nga ona onkologut, edhe në fund fare dëmbën vjen rekonstruktimi I gjinit. Por arsye se janë disa format të shërimit, që është për shembull te rastet avansuara, kur pacienti ka nevojë për post trajtimit kirurgjik të merr edhe radioterapi, e cila është e domosdoshme pas intervenimit kirurgjik e pas radioterapisë të vazhdohet me tretman nga ona kirurgut plastik. Mirë. Doktor, po du me ditë pra, si funksionon ky zinxhiri që e përmende, do me thonë nga mjeku familjar, tek radiologu, tek shila, tek kirurgu torakal edhe mandej, tretmanat, varsisht se ku ka nevojë. Te një psikolog që do duhet të ishte diku aty në mes, nuk e di te cila pike si më thonë zinxhiri. E kemi diskutuar shumë nevojën të pasurit sa më shumë psikolog, sepse në onkologji më duket që ka po nuk është mjaftueshëm për numrin e pacientëve që janë aty. Po. Unë besoj që në të ardhmen do të bëhet edhe kjo. Jemi duke punuar edhe kërkesa jonë ka qenë që edhe para intervenimit kirurgjik, sikur në çdo qendër të specializuar, të jetë psikologu klinik, sidomos në fazën kur pacienti merr vesh që ka një sëmundje, e cila siç është kanceri I gjirit, të ketë psikolog klinik edhe në nivel të kirurgjisë torakale, unë mendoj që është e arsyeshme me arsyetimin që para plakisht ose para intervenimit kirurgjik, pacienti të merr atë tretmon e duhur edhe psikologjik, me arsyetimin që është megjithatë është një nuk është e lehtë thjesht të thuash një femër të hegjirin. Këtë punë do mund të psikologut klinik, nëse mund të themi, deri tash jemi të kryjë në, edhe besoj që jemi të kryjë me sukses, për aqë sa kena mundësi edhe për qa sa kena profesionalizm, edhe besoj që edhe në këtë halkë nuk metin keq pacientët, por ndryshë është të jepet tretmoni nga ona një profesionisti shëndetësor, ndryshë të jetë nga ona një
mjeku si që jemi në atë kirurgu. Si po funksionon kjo zinxhiri që e përmendëm? Edhe i referimit, ta? Në qëfar situate në përgjithsi vinë pacientët në kirurgjinë torakale? A jemi vedisu këto viteve të fundit që këto kontrolat rutinore t'i bëjmë në kohën e durë që çdo ndryshim tjetë fillestar? Unë e besoj që mediat e kam bërë punën e vetë, shumë krahasimisht me shumë vite më parë, sidomos para 3-4 vitesh. Tash jemi shumë më mirë sa i përket skriningu të, sidomos për kancerin e gjirit. Skriningu bëhet është një metodë e cila bëhet, domthonë, edhe tek pacientat të cilët nuk kanë kancer, po bëhet kontrol sistematik e tyre. Kjo ka ardhur, ka prur rezultate, edhe janë rezultate të dukshme dhe të prekshme. Një herit, kjo ka sill në zbulimin e hershëm të shumë gra, që më herët do mund nuk kanë ndodhë, zbulimi së do mos në fazën e parë dhe në fazën e dytë, shumica e kancerve gjirit, për mësë mund tash një numër shumë i madhë, zbulohen në këto dy faza, falë screeningu të kancerve gjirit, falë vedisimit, edhe falë... Edhe kushteve që kryohen, edhe kushteve që kryohen. Edhe me u kryu kushte, për shumë që një grua që vjen për një zonë shumë thellë, ta ketë sa ma afer qendrë ku mundet me bëhat këtë screeningu për mes mamografit, ose si bëhat ajo. Ta shë di që janë disa... Nëse dikur ka qenë një liste gjatë, që është dorë me prit për me realizu një mamografi, po besoj që tash kjo listë veç është shkurtu edhe kemi edhe mamograf mobil që lëvizin e përbendit. Po që lëvizin, pra ndaj po dhe më, nështë edhe kryimi kushteve e ka mundë sukte. Po besoj... Ose që qa është ma e letë, ma dhe, edhe për pacientin, edhe për doktorit, për kirurgun, apo jo? Besoj që po se kove të vundit, mund të dhemi veç pandemija pak e ka përkesu kjo situatë, për ndryshe në 4-5 vitet e fundit, fal medjave, fal ekspertve, të lëmive të ndryshme, ka ardhejt e edukimi shëndetësor i pacientve në këtë drejtim, edhe besoj që na ja kemi arrit të bëjmë atë më të mirë që është për pacient. Se rastet e veçanta, ose rastet e dyshimta, edhe prejonëve, nëse bën lëshime nga ona e radiologve, mjekve tjirë, mjekve familjore krejt, atëre unë iftoj të gjithë pacientet, që të gjithë pacienti dyshimt, ose të cilë i ka probleme, ose dyshime, ose anamnesë familjore për kancer gjirit, mundet lirisht të lajmërohet edhe në kirurgjinë torakale për të bërë edhe ekzaminimin klinik, por edhe vlerësimin imazhërik nëse ka nevoj në rastet e veçanta. Fakta, disa dosar që plasin për sistemin publik, doktor, e kemi një farë dilemë dhe një farë troje që shkojmë aty, na bjen shumë e prit, na kthejnë disa herë, na thonë që s'ponën ajo aparat, ose ajo kjo aparaturë dhe mandej, si me thonë shkojmë këtë aty. Si është gjendja në klinikën ku ju punoni, në klinikën e kirurgjisë? Kirurgjisë torakale, po. Kirurgjia torakale. Në klinikën tonë, me thonë të drejtin, është vullneti shumë i madhë, edhe kemi një ekip të pregaditur, specializuar për këtë punë, edhe besoj që asë një pacient dhe risot, me dijet pëllot edhe me i cili ka lypë ndimi eksore, nuk e besoj që është këthyre në brapsht për arsye të ndryshme, qofte ato procedurale, qofte aparaturove, për pas kove të fundit, nështë të du t'ju kërkujmë falje, për rastet të cilat kanë qenë rastet të ftoft të qenë për shkak të masave anti-Covid edhe për shkak të gjithësisht masave të nga Ministria Shëndetësis, atëherë nuk kemi mujtë nështë ta në atë masën e nevojshme të jithim ndimin e parë të gjithë pacientve të cilat e kanë kërkujmë. Po që nuk kanë qenë rastet emergjente? Po që nuk kanë qenë rastet emergjente? Se që rastet emergjente janë përfundu? Gjithmonë janë trajtu me prioritet, edhe trajtuarën edhe tash e tutje. Po gjithmonë po flasëm se kirurgjia torakale nuk mirët vetë me kancerin e gjirit, mirët edhe me smundje tjera. E smundjet që na i thëmi në zhargonin mjekësor, smundjet e ftofta, gjithësisht ndryshimet në gji, ato jenë trajtu, po jenë trajtu me rrallë, ta mos i mas rrallë që ka qenë në klinikë. Për ndryshe, kancerin e gjirit edhe smundjet e rëzikshme që të quen në popull, atë e kam posë tretmanë e duhur, besoj, edhe do të kjenë, edhe në të armën. E përmendë disa herë se në kirurgjinë torakale është një staf i mrekullueshëm që e bëjmë punën e tyre. Jemi në një periudhë, kemi diskutu disa herë edhe programin e mëngjesit, e shojmë se si profesionistët të anë shëndetësor largohen nga Kosova, gjithmonë duke kërkuar kushte më të mira. Ju si qëndrëni me kuadro, është gjithshka në regu, thaj përket kuadrove, mandi infrastruktura brenda e gjithshka tjetër? Po, për kirurgjinë torakale mund të flasë me bindit të plotë, se kemi staf të mjaftu shumë në nëmër. Nësë jeni kryetari shëqatës të kirurgëve torakale, shëqe e njëni shumë mirë këtë
Unë e besoj që kemi staf të mjaftueshëm edhe sa I përket numrit, edhe sa I përket profesionalizmit për ofrimin e shërbimeve shëndetësore të nevojshme nga sa I përket domthon lëmisë tonë që edhe e ofrojmë. Është një staf I mrekullueshëm. Sa kirurg torakal për shembull janë në nivel? Për momentin jemi 13 kirurg torakal në klinikë. Në klinikë që punojnë në klinikën e kirurgjisë torakale, në gjithë Kosovën jemi 13 se është vetëm është vetëm një qendër në kuadër të QKUK-s. Është qendra e klinikës së kirurgjisë torakale. Hospitalet regionale nuk I trajtojnë. Nuk I trajtojnë këto raste, domthonjë kështu që jena qendra e vetme për trajtimin e smundjeve të kafazit të klarorit edhe smundjeve të gjirit. Jena vetëm qendra shumë si më thon, aktuale si tim, se tash sa ko po diskutohet kjo ikja e mjekëve, ikja e profesionistëve shëndetësorë dhe në fakt po lën keq, po lën zbrastisë, fakt nuk është shumë e lehtë me kriju një profesionist shëndetësor. E dim gjithë ato specializime, gjithë ato trajnime, krijohet e merr përvojën, edhe në fund nuk I krijon kushtet adekuate për punë. Dhe ajo rruga që është krejt normale që ju e kërkoni edhe normalisht kërkon një zgjidhje tjetër. Sa jeni të rrezikuar nga ky aspekt, nga kjo situatë? Për sa I përket kirurgjisë torakale, kisha mujt me thonë që sikur çdo lëmi tjetër edhe kirurgjia torakale ndoshta ka pas tendenca për ikje, por me thonë të drejtën fal ndoshta edhe profesionalizmit, fal edhe kolegialitetit që ekziston brenda neve, e kemi krijuar një farë kolegialiteti të mirë dhe besoj që shumica e kolegëve në shumicën e rasteve kryhet për shkak të profesionalizmit edhe ofrimit shëndetësor, përndryshe për sa I përket shërbimeve tjera normal që lënë për të dëshiruar në çdo kushtet kishme qenë mirë me u rregullu, mos e bëu modest. Është mirë me u rritë po për profesionistin se vërtet është një punë shumë, si më thon, ju mos më përmend juve se nan, a din çfarë ndodh, për shembull në fillim të pandemisë tham këta janë heroin tonë edhe këta po e bëjnë punën e mirë si diçka. Kur vjen puna si shlirohemi pak mandej harrojmë ta heroin edhe orientohemi dikat tjetër. Kështu që nëse është la periudhë ka heroj të vetë. Është vërtet. Po mjek gjithmonë janë heroj. Domethënë jo pse kemi një doktor këtu, po mjek gjithmonë janë heroj. Ndoshta na ja di vlerën mjekut edhe si më thon asoj ambulantës ndoshta ose qendrës mjekësore në momentin e parë kur bëmi nevojë, si më thon, nevojë për atë shërbim. Po përndryshe nuk është shumë e thjeshtë me veshët mande. Edhe është përgjithësi, si më thon, çdo ditë. Nuk është që një herë e kryen një punë edhe mandej është vërtet kjo që thua, po unë besoj që te ne ekziston vullneti për ofrimin e shërbimeve shëndetësore. Se mbi gjithçka është profesion human, edhe besoj që atë jemi të dëshmuar çdo ditë. Edhe besoj që tash edhe kemi bërë kërkesa të reja edhe për aparaturë, sipas nevojave tona, domthonë edhe për sigurimin e një sallë operature shtesë, edhe një aparature, sidomos aparaturës për rregullimin e defekteve të kafazit krahërorit, është një farë nos procedurë, edhe besoj që tash nuk do të has në vesh të shurdhën nga ona e menaxhimentit të QKUK-s, edhe Ministrisë Shëndetësisë, të cilët na kanë premtuar që ndoshta së shpejti do të sigurohet ajo aparaturë, edhe pothuajse të gjitha rastet të cilat kanë nevojë për tretman nga ona kirurgë torakal të bëhet shërimi në Kosovë, jo të shkojë pa qendër. Ka intervenime të cilat vazhdojnë të referohen jashtë Kosovës pikërisht për shkak të mungesës së aparaturës. Po janë disa metoda. Jo për shkak të mungesës së stafit, dhe jo për shkak të mungesës së profesionalizmit të stafit mjekësor, po për shkak të mungesës së aparaturës. Po çfarë raste janë për shembull, çfarë aparature? Janë disa raste për intervenime na I thujna korrigjimit të defekteve të kafazit krahërorit. Që janë të lindura? Janë të lindura. Edhe në gjuhën mjekësore njihen si nës procedurë. E kemi bërë kërkesën tash që këto procedura do mund të sigurohet aparatura e nevojshme për këto intervenime dhe besoj që së shpejti do të sigurohet kjo aparaturë, do të sigurohet edhe një sallë shtesë për këto intervenime edhe në bazë të premtimeve të dhëna, besoj që shumë shpejt me anani ose 2 viti do të realizohen të gjitha intervenimet dhe zotë ketë nevojë për trajtim. Profesionalizëm ka, domthonë ekspertizë ka. E dëshmoj edhe rasti kur e kishim tash këtë operacionin, një ndër operacionet më të rrezikshme dhe më të mëdha që është kryer këto, ishte para sa? Para 2 javëve diçka. Unë shfrytëzoj rastin, më së pari të falenderoj pacientin për besimin që na ka dhënë neve. Ka qenë një rast i veçantë. Ka qenë një rast një moshkull 70 vjeçor, me probleme të ndryshme, duke filluar probleme kardioke dhe probleme urologjike, por problemi kryesor ka qenë në mushkëri. Pas analizave të nevojshme klinike, laboratorike dhe imazherike, është konstatuar se kemi të bëjmë një tumor të madh në vendosjen e krahut mushkëror. Dhe pas ekzaminimeve të nevojshme, domthonë fillestore dhe
diagnostifikimin nga ona e mjekëve kompetent, ka ordhur deri te indikacioni për internim kirurgjik. Pacientin e fjallë ka shku në disa qendra edhe jashtë Kosovës, por në fund... S'kan pas guzim e fund sala. Ka qenë një rast shumë i rëndë, edhe ata i kanë tregu për rrezikshmërinë e mundshme, e cila edhe komplikimet e mundshme gjatë dhe pas intervenimit kirurgjik, po një herit pas konsultave edhe me stafin tonë, unë e falem dhe republikisht që ai ka besu thjesht në profesionalizmin tonë, por edhe ne nuk e kemi zhgënyu. Tash pacienti është mirë, ka qëndruar një javë dhe ditë ulëruar në spitalit edhe ka kthyer jetës normale. Kemi të bëjmë me një tumor i cili ka pas dikun 3.5, ka peshu dikun 3.5 kg dhe ka qenë me një masi 35-25 cm, ka qenë infiltruar ose ka qenë prekur që thonë ana edhe diafragma, është muri i cili ndon kafozën e krahërorë me të barkut, është bërë reseksion edhe e asoj pjese. Ka qenë sfidë domon edhe për kirurgjinë torakale, po fal ekipës së mrekullueshme, me krye edhe me drejtorin e klinikës së kirurgjisë torakale, edhe stafi i mrekullueshëm i kirurgjisë torakale, ja kemi dalur që ky pacient është një rast i rrallë, apo jo që jam rënë me ush evidentë. Rast i rrallë, rrallë që ka lëvizën qendra të tjera, ka lëvizën qendra të tjera, ka qenë një rast prej kolegëve tonë i prezantuar edhe në qendra të tjera si rast i veçantë, edhe në seminar dhe simpoziumet të jashtë vendit. Po keni qenë një pjesë e këtij operacioni? Kemi qenë pjesë, ka qenë pjesë ekipa komplet domon e kirurgjisë torakale. Ka qenë pothuajse komplet, po barën kryesore ka pas drejtori i klinikës, i cili ka qenë domon udhëheqës i këtij intervenimi kirurgjik. Pacienti tash ka shkuar në shtëpi edhe. Kjo që ka një lajm fantastik, po, shumë i mirë. Edhe tregon shumë profesionalizmin që ka shoqatën e kirurgëve torakal, mirë po. Një herë tjetër, jemi në një intervim të edicionit informativ. Edhe mandej jo më kot, edhe është zgjedhur si punëtori i vitit, kështu që e fitojmë rastin tonë një herë tjetër. Faleminderit, faleminderit. Unë i falenderoj më së pari drejtorin e klinikës edhe tërë stafin për këtë besim që më kanë dhënë mua edhe për këtë Për kraj që më kanë dhënë. E ke merituar me punën që e bën sigurisht, se për ndryshe. Faleminderit. Është konkurrencë shumë. Faleminderit shumë. Ne të ndërruar shikuesit gjatë pak, po shkojmë një herë te kanali 3 të shkojmë ndjek edicionin e dytë të lajmeve për sot.